Nuk ke sinjalistik në rrugë, nuk ke pastërti të rrugës, ke komunikacion, nuk funksionon asgjë në komunikacion. Policinë e ka përdor vetëm si mekanizëm, instrument. Do ka të ne jetojmë në shekullin 21, në vend që të kemi ministra që reduktojnë shpenzimet, të rrisin shpenzimet. Nuk, policia nuk kanë kapela, nuk kanë radar statik. Pse ne sot duhet me humbë burimet tona njerëzore me i vendos në rrugë? Pra, kjo mundet me përmbyll këtë me kërku 60%, e që nuk do ta merr Po i asnjëherë. kërkon. Po nuk është kjo demokracia, Kosova nuk e duron këtë frymë populiste e cila ka ndo djalin me non, ka do motrën me vlla, ka do vllaun me motër për shkak të politikës. Një qeveri që ka ndërhy të shqiptarët të partitë politike shqiptare në Maqedoni, përveç që i ka bo copë shqiptarët në Maqedoni, për nga një pjesë e lavdijes time edhe djemve më të mirë të Malishevës që kanë rënë edhe janë varrosën atje, i kemi plagët e përbashkëta, jemi çdo ditë atje edhe shohim se çka ka bë. Një qeveri që e një kryeministër që Mickovskin e bën vëlla, e Edi Ramën e bën tradhtar. Jo për shkak të argumenteve, po vetëm për shkak të këtij diskursi politik me i arkëtu turmat. Qartë, zotri Krasniqi, sepse jemi në minutat e fundit, kaq sa për këtë pjesë, teksa do të kalojmë tek çështja e presidentit apo e presidentes, sepse është hera e parë që Kosova shkon zgjedhje për shkak të një ngërçi të tillë, të një mungesë të akordimit partive politike për të arritur një zgjidhje. Çfarë zgjidhje ofron Aleanca nesër kur edhe formohen institucionet, varësisht prej rezultatit i cili edhe mund të jetë më 7 qershor? E para, për me ndërlidh këtë halkën e çështjes së presidentit, opozita, PDK dhe LDK-ja nuk ka lu rol.